Në e ko kur mazheranca thua e se ka përcaktuar zyrtarisht emrat për zxedit vendore të njiste një qershurit brënda radhve të partijës demokratike në shkodur, ende nuk ka zxë konkrete, përveç mbylljes së propozimeve nga seksionat të cilat ashmë kanë përfunduar, duke prodhuar një list të gjatë propozimesh për emrat mundshëm që mund të garojnë për shkodurën në këto zxedje. Me gjato, burime pranë për dësë shkodurës bëjnë me dije se në kryesin e partijës demokratike nuk do të dërgojnë të gjeshtetet të propozuarit nga seksionet, por do të ketë një përzidhje në bazë dhe të numrit më të mathë të të propozuarve në bazë të seksioneve në shkoder. Burime pran pëdës, bëjnë me dije se janë më shumë se 10 emrat më të përfolur që janë në garë për shkodrën. Lista me emrat njështë që nga kryetani aktuali bashkisë të shkodrës Lorenz Luka, ishë zëvëns ministri i shëndecis Bars Paia, deputetet e shkodrës Voltana Ademi dhe Elidon Bushati. Nën kryetari i Bashkisë së Shkodrës, ish sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike në Shkodër, Ahmet Tomi, ish kryetari i PD-së Astrid Bushati, por duke vijuar edhe me anëtarët e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, Edi Teli dhe Xhemal Bushati, ndërkohë që një nga emrat e propozuar është edhe Sokol Ramadani. Këto janë disa nga emrat që krysojnë listën e PD-s, por nuk përjashtojnë edhe tjerë emra që mund qëndra, të propozohen nga qendra. Megjithatë, në gjithë këtë situatë e cila ka përfshirë të gjithë spektrin politik në vënd, duket se muaj i prill do të kristalizoj emrat dhe do të zbarth kandidatët që do të garoj në shkodër dhe në gjithë Shqiprin.